Natyrisht, doktora, pro pak më parë. Natyrisht, e kuptoni vetë, i thirur këtu me urdhër të kreut të Meduzës, unë erdha në respekt të atyre parimeve me të cilat jam imbrojtur. Ajo çka duhet u them unë ju, është kjo. Në deklaratën time, theksova se për çdo shqiptar, për çdo mik dhe partner të Shqipërisë, shëmtira më kryesore, akti më i paimagjinueshëm momenti më kriminal në historinë e 30 viteve, dëshmia më flagrante e lidhjes së politikës me krimin ishte jo vetëm atë ditë, po u pomarr 8 janarin, Lulzim Brava i rrethur nga një band, vrasësish, trafikantësh, pengmarsish, fundamentalistësh. Kjo përbën dhe momentin më dramatik dhe dëshmin më flagrante të shkridhjes në një të narkoshtetit dhe lidhjeve të një politikani me krimin.